Mes grafikës dhe ngjyrës, kështu titullohet ekspozita e hapur në ambientet e Qendrës Ndërkombëtare të Kulturës. Kjo ekspozitë është organizuar nga Bashkia e Tiranës. Në të marrin pjesë 4 piktorë të cilët janë Edlir Kasorula, Olsi Ballta, Ilira Sula dhe Dritan Nasi. Të 4 piktorët kanë ekspozuar mbi 90 punime në këtë ekspozitë. Bie në sy stile mjaft të ndryshme që nga shpërthimet e ngjyrave në pikturat e Kasorulës dhe Nasit, për të vazhduar me bardhezi në grafikën e Balltës dhe imazhin femëror të Ilira Sulës. Kjo ekspozitë do të qëndrojë e hapur për publikun e kryeqytetit akoma edhe për një javë.